Gjatë gjithë shekullit të kaluar, e sidomos në vitet 90, dhuna dhe mizorit serbe mbi shqiptarët në Kosovë ishin bërë të pandalshme. Pati një popull ishte në rrezik dhe në udhkryq, mes robërisë dhe këputjes së prangave, të cilat gjithnjë më tepër po rëndonin mbi ardhmërinë. Por pikërisht në atë periudhë kyçe të historisë dhe fateve njerëzore, bijt dhe bijat më të mirë të kombit, me flamurin nga dhënimtar të fitores, bi makinerinë e shtypjes dhe robërimit, po hidhnin themelet e një epopeje që po agonte. Pas demonstratave studentore të vitit 1981, filluan burgosjet, dhuna, persekutimet, diferencimi dhe barbaria e pashoqen dhe shqiptarve të Kosovës dhe identitetit të tyre kombëtar. Mira e mira sadist dhe një ushtri e madhe kriminelësh zbarkuan në trojet shqiptare për të zbatuar projektin famëkeq të mizorisë çnjerëzore ndaj tyre, reprezalje të gjakpirësve, gjykatësve, prokurorve, gardianëve dhe policëve pushtues. Fatet njerëzore ishin në rrezik. Perspektiva e shqiptarëve të Kosovës e zymt. Durimi postosej. Koha nuk priste. Ndaj ndërgjegja kombëtare, po zgjohej vrullshëm. Si një flakadan që shkëndionte në çdo skaj të atë dheut, po rritet vetëdia e lartë kombëtare që ngjallte optimizëm dhe shpresë. Përmes kundërshtimit, organizimeve, demonstratave, grevave dhe mospajtimeve gjithë popullore, po organizoheshin dhe po viheshin në veprim organizata vepruese kombëtare, siç ishte Lëvizja Popullore për Republikën e Kosovës. Kanë kaluar vite, por në kujtesën kolektive është skalitur dhe vjen duke u shfaqur një uragan me gjithë fuqinë e tij. Projektohet një kohë e trazuar, e errët, pa rreze drite, por me plot vetëtima, të cilat grisin pareshtur qiellin gri, qiellin e ngrysur të asaj stine. Vitet kalojnë dhe bëhen dekada, shekujt ndërrohen, por njerëzit e mëdhenj dhe ngjarjet e mëdha nuk zbehen kurrë, nuk harrohen asnjëherë. Përkundrazi, marrin vlerë dhe shkëlqim nga çdo largësi apo distancë kohore. Janë një lloj simalet e larta që duhet u largohesh për t'u vështruar majat dhe madhështinë. I tillë është edhe heroi i kombit Xhevat Qerimi. Në kujtesën tonë, vjen një djalë i cili për herë ka mbetur i ri. Një emër i veçantë dhe i spikatur mes shumë të tjerëve. Një militant i orëve të para. Ai është pikërisht i biri Bac Basriut e nën Regjies. Fëmija i tyre i dytë, që e pagëzuan me emrin Xhevat. Fati nuk u tregua bujar me Xhevat Qerimin, i cili jetoi pak. As 3 dekada. Por ai shkroi një histori të pashoqjat dhe dashurie, përkushtimi dhe veprimi për fatet e kombit. Ai u bë shembull që frymëzon. Xhevat Qerimi erdhi në jetë më 9 nëntor 1965 në fshatin Tërpes të Vitis. Familja e tij u zhvendos në fshatin Fqinj Pozharan. Aty ai do të mbaronte shkollën fillore, ndërsa të mesme në qytetin e Vitis. Në vitin 1985, Xhevati u regjistrua në Fakultetin e Bujqësisë në Prishtinë. Që në rininë e tij, u bë antar i Lëvizjes Popullore për Republikën e Kosovës dhe njëkohësisht do të merrte pjesë në çdo organizim që kishte për qëllim çlirimin e Kosovës nga pushtuesi serb. Traditat dhe edukimi familjar skalitën tek Xhevati frymën liridashse dhe qëndresën e palëkundur përballë çdo shtypje. Dashuria për njerëzit, për vendin, tokën dhe atë dheun, ishin mbrojtur në shpirtin e djaloshit si ndjenjë dhe besnikëri e sakrificës së lartë. Babai, Basriu, një veprimtar i hershëm i mërgatës shqiptare të Kosovës,
i kishte dhuruar të birit shkaftësin. Ndërsa nëna regjie, bashkë me qumshtin e gjirit, i mekoi që ndresën kombëtare. Me këto parime u mbrujt, u rrit dhe u burrërua Xhevati. Fytyra e tij duket e ndriçuar nga një rreze drite dhe shpresë. Jakat e këmishës së zbërthyer dhe flokët disi të hedhura më njanë, paraqesin njeriu që përgatitet për veprim, njeriu në lëvizje, me aspirata të larta, plot besim dhe shpresë. Xhevati ka qenë një vit e gjysmë më i se unë, dhe normal ne jemi rritë bashkë. Mirë, po natyra e tij ka qenë një natyrë shumë eksplosive, një natyrë shumë e gjallë. Dhe kështë fillu me veprimtari ilegale. Edhe organizim, që në moshë, që në atë moshë, dhe më thonë që ishte pa i moshë rëndë të njëzetat. Xhevati, që është në fëmiri, kishte një ego, kishte një karakter që gjithmonë donte ta tregonte veten si gjithmonë si i pari, si fitues, si të kërkues, si në lojra, si në aktivitete tjera, po edhe mësime. Veprimtaria e Xhevatit skalitej çdo ditë duke ruajtur fshehtësinë e unitetit të pandalshëm mes thjeshtësisë dhe guximit, pa të cilin nuk ka martirizim. Në kujtimet tona ka mbetur edhe një fotografi e heroit, e fokusuar dhe shkrepur në vitin 1981, ku ai shihet me pushkë në dorë në valën e demonstratave mbar popullore të atij viti. Donë se fotografia është shkrepje një momenti, ajo mjafton për imaginatën e secilit. Është si një fije që na lidh me botën e tij dhe na çon ato ditët rrezuara. Shpeshherë, imaginata nuk mund të projektojë gjithçka. Koha është e pamëshirshme me kujtesën, e cila mund të mjegullohet, por portretet e fiksuara në fotografi flasin sa 1000 fjalë. Nëpërmjet fotove, me rrjet e shkuara, ajo që ka ndodhur, portretizohet një brez, i cili po vinte me gjithë pragmatizmin e tij. Me fillimin e shkollës mesme, dollën trazirat e vitit 81, demonstratat e vitit 81. Aty ajen e ka po se, me të vërtetë, është i gatshëm për me fillu me vepruar. Edhe atëherë ka nisë me ullumtu metoda se si mundet aj me gjithë vetë vetën edhe me ju bashkan gjithë me një farfur me mos solidarizu me demonstratat e asaj kohë. Një shok i klasës shkrujti parullën Kosova Republik që në atë kohë me shkru në klasë ishke shumë fështirë. Aj neve në tha, na do të bëmi tokë edhe do të mbrojmë që s'do të pranojmë, të shkoj ajtë avun dënimin si që vujshin gjithë tjetë. Kujtojtë si sot, për shumë Xhevati vjen një mazdite në banese, banon e mbashkë, vjen një mazdite dhe vjen me librin me romanin e Mitsokolit Suleman Krasniqit dhe fillon me një herë të lezoj. Dhe të nesëmen, kur në ora 11 të ditës, më afron, thotë, unë e lezova. Më murë vesha i shkojnë borgë, këta dy murë në Xhevati më, kur së këmë ditë për ta musë më kanë ka dhu. As gruja, as kjo, as që. Dhe të ishtë në prëpë gjali e jam, po që e në onë dhe kësë si li për veti, isha po kujtë. Shkoj ke ardhë ke me dur në gjipa. A i këpi Shqipni i së ardhë ke këtu, a në pi këtu i shkoj ke në Zvijtë, e tani në Shqipni me shku me bëmë. Për ta unë e për veti, e këmë kuptu në fillim, s'ka në të bon, për shka ko, se vetë jam konë marakë. A në mikin së në bon, mikin ndesh politikës, bon e ndesh shka du, ndesh. Na si kemi bon, asë mi gjera mezë, asë une, asaj. Veprimtarët dhe ilegalët shqiptar punonin pareshtur. Ata ishin shëndëruar në shtresën më të ngritur dhe shpresën e shoqërisë. Në frymëzimin e saj, ishin bërë ndriçuesit e vetëdijes kombëtare, truri dhe shpirti i saj. Në marsin e vitit 1986, pushtuesi serb Burgosi udhëheqësit e LPRK-s, të njohur si Grupi i Gjilanit dhe Ipodujevës. Veprimtarve
që mbetën pa u dekonspiruar dhe që i shpëtuan burgosjeve, u binte barra, të çonin përpara misionin e nisur. Pas strukturimit të radhëve të organizuara, Xhebat Qerimi, bashkë me shokët e tij, natën mes 24 dhe 25 nëntorit të vitit 1986, në një mbledhje ilegale, formuan këshillin e rrethit televizjes popullore për Republikën e Kosovës, për rajonin e Ana Morav. Mbledhja u mbajti në lagjen Arbëria të Prishtinës. Fati mirë deshi, ne e kun që marëm vendime dhe formuam këshillin e rrethit, Gjilan Kamniz Viti, Xhebat Qerimi, unë edhe Ismet Sulejmanin. Xhebat Qerimi, Jefan Musmoroti, Baram Kadria, në rrethin e përshjeves kanë ordhën ekskluzivisht për shtrirën e rrallëve dhe themelimin e celulës bazë që quhej Lëvizje Popullore e Kosovës, për Republikën e Kosovës në atë kohë. Me që rrethi i përshjeves kufizohej me Bujanoc, me Kumanov, me Kamenic, me Gjilan, me Viti, ne të gjithë në mbledhjeti bashkëpunonim. Pos angazhimit që ka bërë në territorin e vetë, Viti, Gjilan, Prishtin, pjesë, Ferizaj, pjesë të Kosovës, se shkonim duke u rritë vazhdimisht, a ju angazhua shumë edhe në pjesën shqiptare të Maqedonisë. Programi Lëvizjes Popullore të Kosovës ishte i detajuar, aq bukur, aq mirë. Ato ishin të kështetuar, në atë program ishin të kështetuar tezat e frontit popullor që cilat i kishte bërë katër zeka me ku. Dhe ne nuk bënim asgjë të re, vetëm vazhdonim rrugën e atyre që i kishin filluar me përparë. Qëllimi kryesor ishte që të ngritet dia kombëtare deri tek revolucioni armatosur. Tash nuk ka gjëra shumë interesante gjatë asaj periudhe. Mund të përmendni disa një rast ku një moment kem arritë që gjatë orës policore krejt sistemi organizativ i Lëvizjes Popullore në komunën e Gjilanit që ka qenë i organizuar në celula, ka arritën që të shpëndaj trakte dhe mos të zbulohet asnjë individ. Edhe atë vit, agënajësitë popullore ashtu si mjergullat e nëntorit, ishin shtrira në këndë Kosovës, si val të lumit të rrëmbyer. Zemrimi popullor kishte filluar të derdhej në kryeqytet. Xhebat Qerimi, me karakterin e tij të fortë, dhe një butësi natyrale u imponua si shembull frymëzimi dhe u bë shpirti i një lideri organizues. Me besim dhe frymëzim të paepur, u dhëzonte dhe drejtonte shokët për të solidarizuar me heronjt e nëntokës, minatorët e Trepçës, ata të cilët për të drejta kombëtare kishin hyrë edhe në grevën e Urisë. Një grevë që së bashku me kërkesat e tyre u tradhtuan pabesisht nga udhëheqja politike e kohës. Gjevati ka thonë, sel i merë shok, bëllë dhe dire në menzës edhe mu solidarizuan me minatorët. Atëherë unë e shoqa, Shkelzeni Ibrahimaj, Gjelde Trauma edhe disa shok tjerë kemi dalëm edhe kemi bloku menzën e së dhejmë dhe. Në rrënë grebe në minatorëve, aty kam pasë që tek Gjevati, kam pasë një njëri të jashtëzakonshëm. Artist e Kosovë Republikë, është ndër të parët që i ka dhënë zërin Kosovë Republikë në sallën njëtëtori. Gjevati, në atë periudhë, në vitet e 90, është angazhuë përgjesh për një rajonin e Ana Moravës. Kontaktet i ka pasë direkte në përmes me Zahirin, për mrena i ka pasë taj direkt me Zahirin edhe me shok tjertë. Që i kina caktu në përvende gjdo kunë se kush është përgjesh për atë pjesë. A i ka prit i ka përcjell delegacionet e huja. Për shembull nuk ka pasur mundësi me ardhë një grumbuj gazetarësh apo reporterësh të ndryshëm pa ndeshën në Gjevatin dhe Gjevati e ka organizuar një strukturë ballore për ballë tyne me përshëndetje, me brohoritje, me kërkesa, me ankesa që i kena pasur dhe minatorët nga Gjevati dhe një numër i të pakëtve që kanë qenë sikur ai i kanë përfaqësuar me dinitet kërkesat e aty në heronjve të ndokës në skafel dhe atje. Ka qenë insistimi i ti dhe qëndrimi i ti se me luftë armatosër dohet të arrijet fitore sepse nuk ka rrugë tjetër. Ky ka qenë mesaj i qartë për Gjevatin, për shok, edhe në debatet që kemi pas ka qenë njëri më këmgullës që kam njohur deri atëherë.
Pas doljes tonë, jashtë Gjevati ka vazhdu në Levizje aktivitetin, nuk është ndërplejë, ka pas kontakte edhe me Afrimin, Afrim Zhitin, edhe me Fahri Fazliun, edhe me shumë shok tjere, edhe me Sadi, edhe me Ramadan Avliun. Pas aty në Gjevati ka pas edhe shumë lidhje tjera. Viti 1989, ushtuesit serb në përmjet zhurmës dhe zinxhirëve shtypës të tankeve, ja morën Kosovës autonomin. Përmes forcës, ata bën edhe ndryshimet kushtetuese, por kurse si, nuk mund të tjetërsonin vullnetin e mira shqiptarve. Çdo pakënaqësi popullore, ushtuesi e shtypte me dhunë. Edhe në qytetin e Gjilanit, Armiku, përmes shërbimeve speciale dhe skuadrave të shumta policore, po ndeshje me demonstruesit e përmbrojtur, të cilët, armën e vetme dhe të sigurt, kishin të drejtën për të jetuar të lirë. Në një luft të pabarabart, demonstruesit u konfrontuan me policinë. Përleshje, zhurm, kërcitje të mburojave, goditje me shkopinjë, brohoritje, gjakosje, krisma armësh, por edhe vrasje. Demonstrata ishte një nga më të përgjakshmet, jo veç në historinë e Gjilanit, por edhe të Kosovës. Kemi fillu me demonstratet e para, krye ka qenë gjithmonë Gjevati, normalisht i mbështetur prej shokëve, ka gëzu besimin, ka pas autoritetin, edhe me bind njeriun, edhe me aktivizuan, do më thonë fjallë ati o konën e fundit. Kur është bërë demonstrata e vitit 89, demonstrata e 27 marsit, ka qenë një nga promotorët e kreta saj levizje. O konë pas fitu për shtypja që në Gjilan është fështirë të organizohet demonstratë. Ma herët ishën demonstratës ka posë Gjilan, e na duhet me bon rrethi Gjilanit, duhet me bon i demonstratën pa tjetër. Në qatë formë që kemi edhon dhe tyrëve dhe vetës që me shkue, mos mu këthy pa e bon demonstratën. Gjevati mund të kesh pas gjithkun, po themi kështot. Në më thëmë, sa e ke pas në demonstratat e Gjilanit, për shumë të cilët i kanë dhjet që i kanë organizuar në mënyrë të shkëllqyshme, e ke pas pas taj edhe në demonstratat e Prishtinës. Ka qenë, se të është, i lëvizshëm dhe i shkathët sa në pothuajse të krijoj përshtypja si kurse është një kosisht në të gjitha ngjarjet, në të gjitha vëndet. Demonstratat e marsit 89, do më thonë, që ishin shumë të efektshme në komunën e Gjilanit në sajt organizimit gjevatëqerimit. Do më thonë, aja shtylla kryesore, organizimit demonstratës marsit 89, ka qenë gjevatëqerimi. Të dyjat jenë bërë në ndërtim Gjevatit. Në të dyjat, roli Gjevatit ka qenë relevant, kardinal, qëndrori, pa diskutushëm. Asgjë nuk është bërë pa e përgatitur dhe pa e përqilloraj. Në janar të vitit 1991, këshillja e rrethit i Lëvizjes Popullore për Republikën e Kosovës për Ana Morav ishte shpërndar një trakt, ku bëhej thirrje për të nderuar për vjetorin e rënjes së heronjve të janarit, duke vendosur lule dhe flamuj mbi varret e tyre. Ky organizim e shkriua carin e janarit. Mbi ngricat e dimrit të gjatë u ndesë zjarri, ku mori udhë manifestimi tradicional, flaka e janarit, e në krye, ideatorin dhe drejtuesin Gjevat Qerimi. Gjevati në periudhën 89-90, në sidomos në pjesën e Ana Morovës, asnjë aktivitet nuk është bërë pa mbikëqyrjen dhe pa pranim e Gjevat Qerimit. A i ka këshillu shokët, i ka orientua ta, i ka rujt, dhënë, ka pas një përvojtje zakonshme bashkë dhe me disa shokët të tjerë, dhe patën konsolidu organizimin në rrethet Kamenic, Gjilan, Viti, patën konsolidu organizimin për mrekulli. Përgjegjës për rrethin e Gjilanit ka qenë Gjevat Qerimi dhe krejt organizimi dhe në vitin 1993 është të mvarë prej punës dhe angazhimit ti. Pa Gjevat Qerimin, ajo pjesë 7-vjeçare sigurisht
është një pjesë zbet e historisë Ana Marovës. Tha ojnon i mrije, tha o da tha o plët, s'kush me t'ka thonë, po përsh a zotin, tha. Kesten, ta një shësht një arshin, kush ka arm, do t'a shukuj në. Arme stene, kish pasht në në mi he kjo, në gjeru, qaj kuj ka qëtë i Benedikt ka limnën. Edhe shuk, shuk po vinë, shuk po dalin, shuk po vinë, arqen shpi Shqipënijës. Devati ka arë shpesh familjen tonë, ka qenë njeri human, ka ndimu, ka qenë njeri rezikant them, periullën kur a i banë arë, edhe mi gjitha ka qenë adetarë, edhe shumë punë jenë për qelë për mes ti, që sot asaj dite në Ana Morovë, e kanë epitetin e meritës ti. Kishte dhuntin që të bëhesh përveç organizimit strukturave ilegale të bësh djalë i çdo familje. Dhe në televizje gjithë familjen. Ka pas familje të tëra në gjithë Kosovën që ai ka qenë pjesë atyre familjeve dhe ato kanë qenë që të gjitha me djeme me vajza të angazhuar për një kryengritje të armatosur. Gjevati është vetë fryma, jeta e organizimit ilegal edhe ushtarak në komunën e Gjilanit e Magjell, në Ana Morovë. Prandaj, është një shembull unikat, se si dhe në çfarë formë është vepruar aso kohë në krye me Gjevatin, mënyrën e organizimit. Në fund të diellit dhe luleve, Rambera solli dëshpërim, pasiguri, vrasje, dhimbje dhe hidhërim. Mizorit ndaj shqiptarve s'kishin të ndaluar. Shovinizmi serb kërkon të gjak dhe jetë njerëzore. Genocidi vazhdonte. Thënia e filozofit të madh Sokratit, plagët më të mëdha janë ato që i shkaktojmë vetes, u dëshmua qartë në ngjarje që do të rritnin. Represioni serb po kthehej në bumerang. Krijesa artificiale e quajtur Jugosllavi filloi të shpërbëhej. Gjevati ishte një prej këmbëngulësve që të shkohet, stërvitet, të kishte përgatitje ushtarake, ishte ndoshta edhe një ideolog prej shumë shokëve tjerë që insistonin që të bëhen ato, të bëhet përgatitja, sepse ai gjithmonë kishte frikën që poshtore ishte Jugosllavia dhe neve do të na gjenë pa përgatitur. Gjevatin takime i smetin kishin komunikuar edhe ta që ne duhet marrën vendim që dikush nga ne duhet shko në stërvitje ushtarake në Shqipëri. U vendos që Gjevat Qelimi të shko në stërvitje në Shqipëri. Kom shku në Shqipëri me Gjevatin bashk, ka qanë shpit e me, Gjevati edhe Zahiri, dytën kërtimin edhe kem shku bashk pe i Zvicre, kem shku bashk në Trieste, pe i Trieste, ata kanë vazhdu, ju më këthuj, ku marrë shqim edhe ku më zonën bare. Në bari këmë zonë edhe më hypë prapë në një me ta dhe këmë shkuë në Sorel, zbashku me ta. Në Sorel ke moj takime me oficerat e Shqipërisë, që kanë qenë të akademisë të ushtarake të Shqipërisë, të cilët kanë qenë gjithë përgatitën për format edhe veprimet të cilat ne i kërkojshëm, që të gjithë ata oficerë kanë pas një pështypje jashtë zakonisht të mirë për të gjitha djelë të cilët kanë stërvirë Shqipëri. So që ka qenë një rast, një jese një mirë. I oficerë thotë me qita djelë unë e marë kazermën e Prishtines. Gjevati është ideator dhe strateg i ndërtimit të strukturave të para të organizume. Një strukturë ushtarake me rregull edhe me disiplinë, me veprue sipas urdhrit. Ishte vjeshta e vitit 1991. Ujrat ishin të razuar si asnjëherë më parë. Për herë më shumë po bëhej e qartë se lufta ishte pashmangshme. Fatin do të përcaktonin armët dhe qëndresa. Pikrisht, në atë kohë, u mor iniciativa për stërvitje dhe përgatitje ushtarake të atyre që do t'i dilnin zot fateve të ato dheut. Në periferi të kryeqytetit shqiptar, në Surrel, një numër i madh vullnetarësh veshën uniformën ushtarake për t'u stërvitur dhe marrë përgjegjësinë
për ta udhëhequr luftën çlirimtare për mbrojtjen e Kosovës. Krenaria kombëtare tashmë po merrte një shkëlqim të ri. Një epokë re po lindte, përmes krismave të pushkëve të lirisë, që po ngjallnin shpresë dhe i jepnin kuptim jetës. Pjesa më e vetëdijshme e rinisë dhe kombit shqiptar ishin të bindur se ishte koha e goditjes përfundimtare mbi armikun. Ta ishin iniciatorët, ishin pishtarët e kësaj pune. Fakti që një pjesë e mirë e tyre u ingranuan edhe në radhët e UÇK-s, ushtrisë, ishin bërthama e tyre, që vazhdojnë të jenë akoma në strukturat ushtarake një pjesë. Them që ajo që kemi bërë në atëherë ja vleti, dhe këta të rinj, burra, ishin nga më adetarë që unë kam njohur paktën nga Kosovë. Gjellati që seleksionohës si një tip interesant, një djallë interesant, vedem këngullës me në ndjenjë patriotike të tepër të... Por edhe shumë i guzimshëm. Për mbajtë e stërvitëve, kishe duëri, stërvitore të atyla që donin guzim, donin dhe zyërsi, donin dhe vetë mahim, donin dhe që tishe i vendosur për ato që bënde, që të atide, tishe i sigur që dikur do t'i realizonte këto, do t'i paraqiste. Njësit të tepora, të shkuarjes, një muajnë 8 orë, 1991, dhe grupa e dytë, të gjithë ka shku të 91-shin, këtu janë fillet e organizimit ilegal që nesër do t'jetë ushtria shqiptare e Kosovës. Gjevati është njëri nga të porët me shokë. Gjevati i donë, si dhe shumë të tjera ty, ishin lider, donë, të lindur për detyrat të vështira. Ka qenë aktivisti madh, i njoftur për gjithë Shqiptarinë, në stërvitjet e veta që kishte baqes, nga që edhe unë i kam njoftur atë njerëz, a ishte i caktuar një ndër pjesët u dhejtëse për ushtrinë e ardhshme të Kosovës. Maj mund që Gjevati ishte njëri i qeshur, i vëmundshëm, shumë kërkus ndaj vetes. Rezultati kishte shumë të mira. Kam këtu rezultatet, domethënë që në fillimet e stërvitjeve ishte nga rezultatet më të mira. Domethënë në grupin e tij ishte dalloi për rezultate. Ishte i gëzimshëm, ishte i ndershëm, ishte trim, ishte edhe i zgjuar. Në diskutimet që bote me mua, për shembull, për se çfarë mjetesh duhen për luftën, ma theksote disa herë. Me atë thjeshtësinë, me atë dashamirësinë, me atë buzëqeshjen shumë brezlënëse, na keni thënë që jemi udhëheqësa, jemi komandant. Komandanti do mbështetur që të drejtoj. Mendonin dhe besonin që ndihma nga Shqipëria do ishte shumë e madhe për në rast të fillimit të luftës në Kosovë. E cila ku erdhi koha dhe për fat keq të Gjevatit që nuk e arriti momentin që ai aspiroi dhe kontribuoi ai shumë, ka qenë e pranishme. Që adresë kryesore, përmes Gjevat Qerimit, i kem pas ish profesor të shkollës bashkume ushtarake në Tiranë. Si që kanë qenë Hysen Emeri, Kastriot Hoxha dhe Agron dhe Marko. Kena me fillu, anë thot, me bohën grumbullimin e armatimit. Edhe më një moment, thot, lidhja e vetë me pronën e Karadokut për organizimin ushtarak e Zahir Pajazitit, thot, jam one. One, thot, ku morë detyra dhe obligime për organizimin e grupeve të para, grupave të armatosëra. Ndërkohë e ka vazhduan, ka bo levizje tentativat shumë të për me bo sigurimin e armatimit. Ata armatimit kemi siguru prapë me ndihmën e oficerve të shkollës bashkume ushtarake në Tiranë. Për qëllën bile ka bo për në apru dhejnë për Shkopi që kemi bot rrugë për në Kosovë që në ka dok me Alep, në ka qëllën me kërë në privat dhe të Agron dhe Marko. Gjevatin me kërë me
Bajram Kadrijën e Qemali kemi orë deri në Shkup, prej aty pastaj kemi marrë prapë, kemi ngarku dhe Qevati pastaj ka vazhdu me aktivitet, të thot me njerëz të tjerë. Ka qenë përgjegjësi e tij organizimi i mbrëmshëm në Kosovë. Pas përfundimit stërvitjeve fillestare të Surel të Shqipërisë, ai majti një kontakt të vazhdueshëm dhe bante konsulta të vazhdueshme me Hyseni Merin, kolonel Hyseni Merin, që në atë kohë ishte dekan i Akademisë Ushtarake dhe me disa ushtarak tjerë si Kasiot Hoxhën, Agrondi Markun, Ylli Micin e tjerë, dhe ai përveç vazhdimit të furnizimit me armë dhe municione për funksion, në funksion të luftës, ai krijoi edhe një vizion të qartë, duke i falendëruar edhe kolonel Ymerit, që çfarë rrugë duhet ndjek, mekanizmi, mjetet që na çojnë drejt qëllimit dhe fitores. Rinia e Kosovës përgatitej për luftë. Një ndër ata që ishte përgatitur në Shqipëri ishte edhe Xhevati, dhe pas kthimit jo vetëm me material tani propagandistik, po edhe përmes armëve ishin mobilizuar që ta krijonin lirinë e Kosovës. E mbushur plot 3 dekada që nuk e kemi mes nesh heroin Xhevat Qerimi. Në mungon fizikisht ai, por vepra e tij merr shkëlqim në realitetin e ri, ku ëndrat janë bërë realitet me Kosovën e lirë. A bizhe me timin e ti, me kasejën e ti, me aftësin, i ftohtë ishte. A i përguzimin ishte tepër i ftohtë. Aftësia krijon ekuilibër në luftë. Karakteristike veçantë ka qenë te Xhevati, se nuk ka folë shumë, po fjalët i ka pas shumë të sakta, bindjet i ka pas të plota, qëllimin e ka pas orientim të vetin për liri dhe idealin për një militantit të jashtëzakonshëm. Mund të them që një nga figurat që i njoft, që kanë qenë shumë të vendosur në angazhimin politik intelektual, atëherë ka qenë Xhevati që është dalluar. Ai ishte një njeri shumë i përgatitur. Ishte një shkëtëlizushëm, i kishte pikpamje shumë të qarta politike, edhe tek Xhevati pash një njeri shumë të qiltër, shumë të sinqert, shumë bujar, shumë të dashur për njerëzit, shumë trim, shumë besnik, shumë njeri i fjales. Sepse, ajo që na duhet njëve mësë shumëti, na duhet që jetë jemi konspirativ. Xhevati ka qenë frymëzim jo vetëm për të gjithë kështu padallim, sepse ka ditë me gjithë mënyrën, se thosh me i përvetsu njerion, pa dalim kategorie, dhe më si me triun, si me dvjetrin, si me gruan, si me studentët, edhe një kosisht e ka përcjell atë të tijen, atë që ka dashtë të përcjell atë mesajën e ti, për çka do qoftë. Një djalë me në shikim të mpret, ka pas një qëndrim shumë vertikal, ka qenë shumë i vendosur, shumë i përkushtum në punën që e ka bo, dhe ai njeri ka jetu për në vepru kundër pushtusit, ka jetu për në vepru edhe me luftu për lirinë e kombit vetë. Befason të qetësia e ti para morjes së vendimeve, dhe të befason të zjarri i ti në veprim kur fillonin aksionet. Xhevat Qerimi u kon nga ata që i shkonë për shtati në mënyrë fantastike, shpreja që ai ka bërë shumë dhe ka folur shumë pak. Nuk është treguar, edhe kur ka qenë lejuar treguohet. Mendoj që ka qenë nga ata që ka qenë i gatshëm të shkojnë në aksion vetëm vetë. Ka qenë i gatshëm të angazhohet edhe në sitë guerrile në atë kohë. Sepse në lap veç e keshëm një sitin guerrile është të bo, kanë qenë gatshëm që të bashkangjiten edhe të fillojnë edhe me aksione ma konkrete në atë periudhë. Por rrethonat cilat u zhvilluan në vonë ishte jo e nevojshme që të rrezikohen shokët edhe të zbulohet një veprimtari ose të pengohet.
Ai ka qenë i bindur që pa luftë, sikur që edhe pjesa dërmuese e organizimit klandestin, pa luftë shtetërore do ta kemi shumë vështirë ne që të shkputemi nga Serbia dhe që të arrijmë synimin tonë, çlirimin e vendit. Njëri vendosur i gëzimshëm i fjalës, ka qenë në vlugun më të madh, ka lexuar pandërprej, ka lexuar libra, e ka dashur shumë Shqipninë, e ka dashur shumë literaturën që ka ardhur nga Shqipnia. Karakteri i tij ka qenë gjithmonë i buzëqeshur. Edhe gjatë veprimtarisë, unë nuk e kam pa Gjevatin të thëdhuruar asnjëherë. Ajo faza jetësore e angazhimit, e përkushtimit, edhe e frymëzimit të një brezi të ri është që përcakton edhe tërë biografin e një luftari. Dhe një nga ata që mund them se nga të parët ishte në rajonin ton, ishte Gjevati si një djalë i Zoti i përkushtuar edhe idealist i madh. Ka pas shok shumë Gjevati. U kon i ri për mi pas gjitha ta shok. Valo edhe Zahir Pazit i u kon nod. Qëto regjioni ka pas shok edhe kanë ardhë. Ka qenë shumë i ofert, me gjithë. Ka qenë një njeri që, së di, nështë ta s'po flasë prej vetës se e kom njovë, për kom jetu nështë ta shkurt me to, po jetoj që 30 vjetë me kujtimet e ti. Të ka dhonë shumë nështë ta, për pak që ato kohë që i ka nejtë, të ka dhonë shumë sënë, të ka bo me njovët shumë. Ishte 10 janari i vitit 1993. Donë se për familjen Qerimi ishte një ditë gëzimi. Kjo datë do të hynte në histori si dita e zezë, që i mori jetën heroit të tërpezës. Gjevati, sa apo ishte kthyer nga Shqipëria për të marrë pjesë në një gëzim familjar, motra e tij Magribe, ishte lidhur fatin e jetës me Irfan Musmuratin, gjarje ku nuk mund të mungonte vëllai i dashur. Ashtu si në legjendat e lashta, gëzimi do të kthehej në mortë. Një dorë zezë kishte organizuar të ndërpriste rrugën, të merrte gëzimin dhe jetën. Shmitare e skenarit të vdekje prurës. Humbja ishte e madhe. Dhimbja të rënditëse. Në fakt, 4 vjetë ishin, dhe ja gjilë, e gjë shukri, baba jemë dhe që vati. 10 orave që ka ndarë për i dyrve. E kom pa një golf të koq, me dyrë të hapuna. Kur jam këthy, kur kom marë në Gjilan, e kom takue Nazmi Hoxhën para spitalit. Jëmë në albi, për thëmë Nazmi si je, tha keqë. Pse? Tha Gjevati, tha në kalonë. A dita ma e shtirë ma, a ditë që kom ni, nuk e di qështë. Po, se si ka ardhë dherë të ajo, shumica i kam po të shokve e kujtojnë, familjarët e kujtojnë. Një autobus i Nish Expressit atër që udhëton të për Kosovë. I ka ra veturës këtyne, i ka ndjerë rrash rrugës. Mi pa ajo një aksident tragik, po edhe enigmatik. A ishe duke më vëzit të veturë, unë ishte për para. Unë e vetëm e di që atër që kemi hinë autobus. Autobusin e ka zonë rrugën, jo që ka da devijo rrugën, jo që ka që shpitësi. Lau Gjilali ishke në spital Prishtinës, edhe se dhe demi. I pasha operacionet të bërë atë, pyta kush i bënë juve pacient, ta është një talet një lullë, e takoha. A shozët ne e kam një vlasë që të ta po e di. A kam mësi, thash me ndimu pak, me po ta ka, edhe kujtësua e më bëllë i dera. Gjilalin, tha me më ljargu piktujtë. Gjevat Qerimi u përcoll me nderimin që i takonte. Në ceremoninë mortore, morën pjesë mira vetë. Mua sot asaj dite,
kur në gjysh nuk më kanë thirrur. Dy njerëz vdesin në një aksident. Dy të lënduam me rënë. Dhe më smart atë gjithë, asnjë ftesë, asnjë asgjë. Kjo më vërtet është e çuditshme. Lajmi ishte domethënë shumë i trishtueshëm, shumë i rëndë, jo vetëm për familjen, për shoqërinë, për neve, por unë do të thosha edhe për te i kësaj, domethënë humbja e Gjevatit ka qenë një humbje shumë e madhe edhe për vetë lëvizjen. Në këtë rrugë, konsideroj se Gjevati ka qenë njëri prej atyre, i cili kur nuk ka kursyer asgjë që të arrihet kjo ditë. Dhe fal Gjevatit dhe gjithë atyre të cilët janë përkushtuar në beteja, ka arrit dita sot me lirisë Kosovës. Nga të gjithë shokët, nga të gjithë bashkëveprimtarët kujtohet sikur ditën e asaj dite që ka rënë. Për ne ishte shumë e dhimbshme, për ne ishte një humbje shumë e madhe, ishte edhe humbje në familje, ishte humbje në shoqëri, ishte humbje e mbar organizimit. Për fat të keq, nuk kam mesin ton, nuk kam mesin e shokëve, po tri me kujtimet e tina. Kur e mora lajmin se Gjevati mos ishte në mesin ton, kam qenë veç 24 vjeqe. Bota më është përmbys, por kam gjetë forës të vajzat tona të qëndresa dhe e të mira. Dhe kam vazhdu të rris ato me idealin e Gjevatit. Edhe pse Gjevati nuk ishte më në mesin ton, ato rritën me fjalët dhe veprat e mira që ai la pas. Këto 30 vite s'kan qenë të leta për ne. Kish sakrificë dhe imbje, por mbi të gjitha është krenaria që në mban jetë. Por mendojmë që nuk e kemë pas vete, nuk di si që frem, nuk kam fjallë. A ditë që kam shkuën në familje kur është prit bëhet varrimi i Gjevatit, kur kam hy brenda, e kom pa babën e ti, kom pa vllajën e tina, familjarët, nuk kam fol asgjë. Kam qenë i mbushur deri këtu. Gurat si Gjevati, personalitetet si Gjevati, si Ademi, Zahiri, nga që me Zahirin ka qenë shumë i afër. Tani do të shndërrohër në atë pjesën e mësimit ku e bëjmë në për pjesën e legendave, ata kanë qenë legenda të gjalla, ishin të bukur, të ashpër, të but, të qetë, zjarrista, të befasushëm, ata ndryshonin për moment, unë e quaj një fjallë, kështu ata vetonin pa mjegulla. Fatkesisht ai nuk arriti, por sikur se të mos kishte ndodhur tragjedia, domethënë në rast të tragjedisë në cilën ai na la, u shkëput nga rruga e Lirisë, ai sigurisht do të kishte qenë një prej protagonistëve kryesor të luftës në Morov, gjatë luftës shlimtare. Në rastin e Gjevatit e vetëm ja formë duket se ka qenë ajo për ta ndalë. Gjevati nuk do të ndalë. Po, te Gjevati mendoj se do të vazhdonte dhe fatkeqësisht ai nuk mund të vazhdonte. Por shokët e tij vazhduan. Shokët e tij vazhduan siç vazhdoi Zahiri më vonë ose të tjerët. Edhe të shokët e tij të idealit të rrethit të Gjilanit. Vazhduan dhe u kurorzuan në fund me luftën shlirimtare. Një goditje jo vetëm për familjen, për shokët, po për organizimin përgjithësi. Një kosisht në e lani në farforme një amanet të, që me vazhdojë në rrugën e tina, borë ma folë kontributit, iniciativës, veprimtarisë, aktivizimit ti që ne ka bonë për këto grupe, na ne kemi vazhduar në rrugën dhe kemi përfunduar në ushtrinë shlimtare të Kosovës. A Gjevati aso kohë nuk ka pas tjetër qasje përveç asaj se shqiptarët duhet bënë bashkë. Shqipëria duhet jetë, ka jetoj një shqiptarët, duhet ta kenë një shtetë. Ëndrat dhe jeta e Gjevatit u pre në mes. Por qëndresa e shokëve të tij vazhdoi. Ushtria çlirimtare e Kosovës
shkroi faqen më të lavdishme të historisë dhe bëri realitet ëndrën e lirisë. Ishpallur heroi i Kosovës, Xhevat Qerimi, rehet në varrezat e dëshmorëve të kombit në Gjilan. Në vitin 2014, presidenti i Kosovës Adifete Jahjaga e ka dekoruar atë me urdhrin e pavarësisë për sakrificë dhe trimëri për liri dhe pavarësi. Heroi Xhevat Qerimi, lavaz gruan Imrien dhe dy vajzat që ndresën dhe jetmirën. Dy emra që flasin shumë, dy emra që bashkojnë sakrificën për liri dhe jetë më të mirë, jo vetëm për fëmijët dhe familjen e tij, por gjithë shqiptarët e Kosovës. Çdo përvjetor, ato vendosin lule të freskta në varrezat e dëshmorëve dhe heronjve të kombit, ku pushon edhe babai i tyre. Ato janë lulet e pavdekësisë dhe pranverave që do të vinë. Xhevat Qerimi do të mbetet për herë në kujtimet dhe në zemrat e bashkëve primtarve, si një qytetar fisnik, burim frymëzimi, trim i rrallë, patriot dhe i përkushtuar për çështjen kombëtare. Ai është pishtari që nuk shuhet dhe do të na ndriçojë për herë.